Kjo është një nga perlat e bukurisë natyrore shqiptare që është emëruar Gjiri Inglizit që nga lufta dytë botërore. Por cila është historia vërtetë e Gjirit Inglizit dhe aktorit me famë botërore Anthony Quayle në Shqipëri? Cilët janë personazhet e përfshirë në këtë histori dhe që zbuluan dhe përdoren këtë gji si bazë detare në bregdet për furnizimet ushtarake për forcat anti-fashiste shqiptare? Pse jeta në Shqipëri Anthony Quayle-it i la shenja të thella në kujtesë? Çfarë ngjarjesh dhe emocionesh përjetoi ai në Shqipëri që i bën atij aq shumë përshtypje deri në momentet e fundit të jetës së tij kur ai po përfundonte librit e tij të fundit Koha për të folur? Cilat tipare pozitive të shqiptarëve si mikpritja, burrëria, trimëria, besa etj., si dhe tipare negative, vella-vrasja, gënjeshtra, vjellje dhe grabitje i bën aq shumë përshtypje Quayle-it? Pse Anthony Quayle vendosi menjëherë pasi arriti të përdorte një tjetër gji, gjirin e gramës, si bazë të dytë detare? Pse parimi i tij i shprehur me thënien të ruaj jeta para fluririt në një ambient të frikshëm lufte shpreh vlerat e tij humanitare? Megjithse nuk ishte studiuar për diplomaci dhe as nuk ishte trajnim në ndonjë kurs diplomacie, si u mundonte të gjente një zgjidhje mes dy grupimeve të ndryshme politike shqiptare që ishin në konflikt të hapur mes tyre? Dhe si u përfshinte ai në këtë kontekst të tillë të ndërliguar? Anthony Quayle erdhi si drejtues i një misioni ushtarak, por ai ishte aktor dhe arriti një karrierë artistike me plot suksese botërore. Ai u bë dhe autori tre librave, nga të cilët dy novela dhe një autobiografi. Në vitin e fundit të jetës së tij, kur i ngelen shumë pak për të jetuar, vetëm 80 ditë nga 2 deri në 6 muaj që mjekët i dhanë shpresë se do të jetonte, si u përballua ai me këtë sfidë të madhe? Përse përfundimi i librit me kujtimet e luftës në Shqipëri ishte një shqetësim i tij urgjent? Pse librat e Anthony Quayle janë një kontribut me vlerë në ndriçimin e ngjarjeve dhe të vërtetave të historisë së periudhës së luftës që akoma dhe sot debatohet ashpër në mediat shqiptare? Pse njohja figurës si ti do të jetë në nderin dhe interesin ekonomik të Shqipërisë? Ndiqni këtë cikël me episodet e një pasnjëshme në vazhdim, kushtuar kontributit të Sir John Anthony Quayle në Shqipëri dhe vlerat që ai na ka lënë. Në këtë episod të parë po ndalemi në një përmbledhje të shkurtër mbi jetën dhe veprimtarinë e Anthony Quayle-it dhe ngjarjet që e sollën në Shqipëri. Aktori famshëm dhe legjendar i kinematografisë Anthony Quayle, i lindur në Ainsdale të Anglisë në vitin 1913, vdiq në vitin 1989 në moshën 76 vjeçare nga një sëmundje e pashërueshme në mëlçi. Ai studioi në Akademinë të Dramës dhe Artit në Londër, shkurtimisht RADA, dhe filloi karrierën si artist që në moshë të re. Para se të vinte në Shqipëri si misionar ushtarak, ai mori pjesë si figurant në dy filma të njohur anglez, Netet e Moskës në vitin 1935 dhe Pigmalion në vitin 1938. Gjatë karrierës së tij, ai luajti në 38 filma dhe u nominua për Oscar dhe Golden Globe. Karriera e tij është e pasur edhe në skenën e teatrit, ku luajti role me aktor të mëdhej. U emërua në vitin 1948 drejtor artistik për 8 vjet më radhë i teatrit mbretëror Royal Shakespeare. Ai arriti një sukses botëror në karrierën e tij si aktor në filma hollywoodian dhe si aktor teatral në Britani, Australi dhe Europë. Ç'ndolli me Anthony Quayle në vazhdim? Si rrjedhën ngjarjet që ai u vendos të emërohej në Shqipëri? Me fillimin e luftës së dytë botërore, karriera e tij artistike u ndërpre, kur ai u bashkua artilerisë mbretërore të ushtrisë britanike. Pasi u bashkua si pushtetar, ai mori pjesë në regjimentin e 70 të trajnimit të mbrojtjes bregdetare dhe më vonë shërben si ndihmës i guvernatorit të Gjibraltarit. Ishte pikërisht në Gjibraltar kur ai i kërkoi leje generalit Mason McAlane dhe aplikoi në tetor të vitit 1943 për t'u bashkuar forcave SOI, siç e pohon edhe vet ai në shkrimet e tij. Isha e shtyrë nga një dëshirë për të provuar veten, jo më pak për Doratheën. Dorothea ishte e dashur ati me cilin a i u martua me vonë. SOE në Shqipëri njihej si zbulimi sekret britanik. Në Britani quhej ekzekutivi i operacioneve speciale SOE, një organizatë britanike formuar në vitin 1920. Me selin në Baker Street të Londres, nga ku mori edhe emrin e shkurtër të njohur si zyra Baker Streetit. Kjo organizatë ishte ngritur për të kryer spionazh, sabotim
dhe zbulim në Europën e pushtuar nga nazifashistët dhe për të ndihmuar grupimet e rezistencës lokale që luftonin pushtuesit gjatë luftës së dytë botërore. Personeli i SOE-ve operonte në të gjitha territoret e pushtuara nga fuqitë nazifashiste. Në raportin referencial që kjo zyre qendrore i dërgoi zyres së shtabit në Kairo, e cila drejtonte operacionet e zbulimit në Europën lindore, thuhej: Quayle është shumë i etur për sukses. Ai është i mirënjohur në Gjibraltar dhe nga dy anëtarët të stafit të Londrës që konfirmojnë se ai është një tip i shkëlqyer. Anthony Quayle u dërguan në Kairo në mes të nëndorit të vitit 1943 dhe ai u paraqit më një herë në zyren e shtabit në Kairo dhe u intervistuar nga një kolonel, një djalë i ri i pashëm, siç e përshkruan vet Anthony Quayle, që ngjasonte atij të aktorit franco-amerikan Charles Boyer. Anthony Quayle, me që ishte artist, në shkrimet e tij për kujtimet e luftës shpesh herë i referohet figurave të artit të kinematografisë. Momentin emocional të zgjedhjes së destinacionit se ku do të vendosej, ai e përshkruan në dialog me këtë kolonel. Koloneli më pyet, thot: "A keni ndonjë ide se ku doni të shkoni?" Preferenca e Anthony Quayle-it ishte Greqia, por nuk ishte në DNA për situatën në Greqi. Koloneli ju përgjigj me hidhrim se situata në Greqi ishte shumë ndërlikuar dhe nuk po dërgonin më oficer SOE ndërlidhës. Por ai filloi të ofrojë Antonit vende tjera ballkanike dhe filloi me Bullgarinë dhe më pas me Romaninë. Por Anthony Quayle hesht dhe pas një heshte të shkurtër ishte koloneli që ja ofroi Shqipërinë si vendi më afërt me Greqinë. Anthony Quayle pranon propozimin e kolonelit duke thënë: "Mirë, le të jetë Shqipëria destinacioni i tij." Menjëherë ju nënshtrua disa mësimeve në një kurs trajnimi javor si në lëndë plase, por dhe mësimin e bazave të gjuhës shqipe. Mësimet e shqipe si drejtonte Margaret Hazluk, një profesioniste në ligje dhe gjuhën e lashtë shqipe. Megjithse ajo ishte shumë aftë në lëndën që po na mësonte, u ankonte Anthony, ajo nuk ishte njohuri konkrete dhe nuk ishte në gjendje të përgjigjet pyetjeve tona në lidhje me terrenin dhe thellësinë e lumenjve, si dhe si mund të kaloheshin me mushka, dhe për shembull ku ndodheshin bazat armike, pozicionet e tyre, sa brigada kishte e të tjerë. Në larmin e mësimeve të këtij trajnimi ishin edhe disa mësime nga Jasper Masklin, një nga magjistaret profesionist që ishte rekrutuar jo vetëm për t'i zbavitur nxënësit e tij me lojra magjike, por edhe për t'i trajnuar edhe se si për shembull të fshehshin gjëra të ndryshme në trup në një mënyrë që mos u kapnin nga armiku, apo për shembull si të shkruajnë me bojë të padukshme. Ndiqeni episodin e dytë në vazhdim ku do të ndalemi në momente të tjera emocionuese. Kush ishte në fakt anglezi që përpara se të vinë Anthony Quayle e zbuloi dhe themeloi Gjirin si bazë detare në Bregdet duke emëruar atë Sea View, pamja detit, dhe që sot njihet si Gjiri Inglezit. Pse askush në shtabin qendror nuk kishte informacion të saktë për situatën në Shqipëri dhe nuk e dinin çfarë po ndodhte atje, cilat ishin peripecitë e arritjes në Shqipëri të Anthony Quayle, cila ishte atmosfera që e priste Anthony Quayle në Shqipëri dhe si ndryshoi ai këtë atmosferë shqetësuese në rrallë ushtarakëve anglez dhe në marrëdhëniet me baritë e zonës dhe me dy grupimet, Ballin Kombëtar dhe Frontin Nacional Shlirimtar. Përgjigjet e këtyre pyetjeve dhe të tjera që lidhen me to, ju ftojmë të ndiqni në episodin në vazhdim. Ju falenderojmë që na ndoqët dhe ju ftojmë të regjistroheni në kanalin ton për më shumë video si kjo. Subscribe për më shumë video si kjo.